Miki Doçi, dy trofet më të rëndësishëm të futbollit shqiptar sërish në duart tuaja. E thatë edhe në ceremoni, topi i artë shkoi aty ku i takonte. E lumtur besoj edhe sonte. Patjetër që jam shumë e lumtur, çdo trofe ka sakrificën e saj, ka djersën e saj brenda, po ashtu edhe shumë mungesë që rrim larg familjes, kështu që në fakt jo vetëm unë, por gjitha shoqet e ekipit. Do të falenderoj, një mesazh i rëndësishëm shkon për shoqet e ekipit, sepse pa ta nuk do ishte e mundur, për stafin teknik me në krye trajnerin Nikolin Leka, po ashtu edhe presidentin që na mbështet gjatë gjithë kohës. Dy trofet të tjerë të çohen koleksionet të trofeve të Megi Doçit. Besoj që nuk do ndalen këtu. Realisht, duke qenë se vitin e kaluar nuk fakt as ftesë nuk mora për qenë pjesë e kësaj feste. Si duket zunë shkakun atë 5 muajshin që luajte te Galatasaray, pavarësisht se unë u shpalla kampiona atje, që vetëm që të nxirreshin një emër tjetër, po këtë vit nuk e kishin sa shansin, pasi performanca ime si në kampionatin shqiptar, po ashtu edhe në Kupat e Europës me Vllaznin, po ashtu edhe me ekipin kombëtar, ka qenë besoj shumë e mirë dhe jashtëzakonshme, duke shënuar të gjitha ndeshjet, kështu që besoj se kjo nuk i lën vend askujt për të folur ose për të thënë gjithçka. Diferenca dihet. Kështu që besoj se edhe personat ose janë realisht i falenderoj gjithë ata që më mbështetën, falenderoj në fakt edhe ata që më kanë votuar për topin e artë, sepse realisht ata janë kundërshtarët e mi në fushën e lojës. I falenderoj shumë për votën e tyre, pavarësisht se unë nuk kam shënuar gola, por falenderoj që më kanë zgjedhur mua si topin e artë. Do të vazhdoj të fitoj Vllaznin dhe të shënoj Megi Doçin në të ardhmen? Unë në fakt jam shumë i lumtur që të dy trofe shkojnë në Shkodër. Më vjen mirë që edhe Bekim Balaj i fitoi të dyja trofet, pra gjitha trofet sot që dhuroi Federata Shqiptare e Futbollit po shkojnë në Shkodër, edhe ku jo më mirë se në Shkodër, në djepin e futbollit, kulturës, artit. Patjetër që unë premtoj edhe shumë trofe të tillë, edhe shumë gola për Vllaznin dhe për ekipin kombëtar. Faleminderit. Faleminderit juve.